5 shtatori do të jetë një ditë e veçantë për futbollin shqiptar, pasi për herë të parë do të jenë dy skuadra që do të marrin pjesë në eliminatoret e një kompeticioni të madh. Kombëtarja shqiptare do të përballet me Maqedoninë, ndërsa përfaqësuesja e Kosovës do të luajë përballë Finlandës në po të njëjtin orar. Por cilën ndeshje do të ndjekin shqiptarët? Një pjesë e mirë e tyre shprehen se është një kombë dhe duhet një kombëtare, pasi të parë derdhën gjakun për flamurin Kuqezi, ndërsa të tjerët thonë se janë të kënaqur me të dyja skuadrat. Duam të fitojmë dyjat, po do të fitojmë edhe Kosova, besojmë. Do jeni gjithmonë për gajë Shqipëri? Gjithmonë kemi qenë, do të jemi. Që nga 1992 këtë vend e shkeli çdo vit, spaku 5-6 vit. Po për Kosovën si dirja bëni? Po edhe atë që ishte plarë, e pa mu që me më shuat, edhe për atë arsye, disa onë do më këndej, disa onë, edhe kështu që urojmë dhe do të fitojmë sukses. Sigurisht për të dyja, se edhe ato Europë tonë janë, shqiptarë. Sonte për shumë janë dyja të nërarë. Sonte nuk mundim të shohim Kosovën, sepse i kemi bilet atë stadion. Shumë veçantë e presim me padurim të ndeshje fantastike. Dhe sidomos në këtë stadion fantastike, sa po i kemi vizituar dhe ishte një knasi. Besoj se do të fitojë Shqipëria sonte. A, besoj. Pa tjetër. Tashme kemi dhe dy kombëtare, edhe të Kosovës, këtë të ndisht një? Hej, unë gjithmonë kam qenë me këtë mendim që du të kemi një kombëtar. Si, jo vetëm kombëtar, por gjithsesi një shtetë të vetëm. Sepse dhe unë si shumë shqiptarë tjerë kemi sakrifikuar shumë për këtë kombë. Kam patur edhe antarët e familjes në luftë dhe kanë luftuar shumë për këtë bashkim. Besoni se do fitojmë? Fitoria 2-0 do tjetë. Kush do shënojë golet? Do të shënojnë Sadiku dhe Cikaleshi. Sot është një ditë e veçantë, pasi luajnë edhe Kosova. Kuptohet, mirë, po ne na intereson vetëm Shqipëria. Shqipëria më. Është një komb, një flamur gjithmonë. Sot luajnë në njëjtën orar edhe Kosova. Çfarë do të shikojnë Shqipëri? Po është larg, është loja larg në Finlandë edhe po të ishte ndeshja këtu Kosova, do shikojmë Kosovën. Po tashmë jemi shtet. Kemi identitet, kemi flamur. Do shifim Kosovën. Nuk kemi emocione për Maqedoninë. Ne gjithë jemi shqiptare dhe kemi përkra kombëtaren, atmosfera në qytet është shumë e mirë, jemi të kënaqur. Nuk ka vetëm nga Tetova, ka nga gjitha viset shqiptare tifos, por sido që të jetë Tetovare gjithmonë janë në mbështetje të kombëtarës. Nuk ka asnjë dyshim, pa marr parasysh se në cilin qytet lua. As Kosovën, as Shqipërinë s'do ta lajmë. Kohë të fundit çështja e dy ekipeve ka hapur një debat të madh në publik. Grupet më të mëdha të tifozërive, si tifozat Kuqezi, Plisat apo Ballistët, kanë dalë hapur duke deklaruar se do të mbështesin vetëm kombëtaren shqiptare.